Me ty po flas, çfarë je? Rama ngre zërin rrugëve të Romës. Me kë debaton kryeministri? Teksa ecte në rrugët e Romës, kryeministri Edi Rama është filmuar nga një kalimtar teksa flet me tone të larta në telefon. Nuk dihet se cili është bashkëbiseduesi nga ana tjetër e telefonit, por kryeministri shihet i acaruar dhe ngre zërin teksa flet. Mbledhje grupi, ti ti po flas me ty. A je ti bashkëkryetar apo çfarë je? Atëherë çfarë bën ti? Për çfarë je bashkëkryetar të krijojmë pengesa? Na keni kthyer një vit pas. Çfarë po bëni? Dëgjohet kryeministri të thotë mes të tjerash. Ku ka thënë, a jeni bashkëkryetar? Apo çfarë jeni? E ka çfarë? Atëherë ti çfarë bën? Çfarë për çfarë je bashkëkryetar? Të krijojmë pengesa? Çfarë për çfarë je bën bashkëkryetar? Na keni kthyer një vit pas. Çfarë bën? Çfarë bën? Çfarë bën?